Normalisht, vettingu ka qenë pra një prej kërkesave themelore që Instituti i Kosovës për Drejtësi ka bërë në vazhdimësi. Kjo kryeqëput për shkak të mungesës së profesionalizmit dhe lidhjes me politikën të sistemit të drejtësisë. Kjo është bërë qofna nga ndikimi që politika ka ushtruar te faktorët e ndryshëm të sistemit të drejtësisë, e po ashtu nga vetë nënshtrimi që gjyqtarët apo prokurorët kanë bërë ndaj secilës parti politike që ka filluar të jetë në pushtet. Dhe normalisht që një proces i tillë vettingut i kërkuar qëmoti, tashmë ka trasuar rrugën për të bërë formal dhe për të përfunduar me shpresë. Dhe kjo është vetëm fillimi i një procesi të tillë dhe po shpresojmë dhe besojmë që ky mekanizëm i filluar tashmë me koncept dokument të shkojnë në qeveri të miratuar dhe më pas këto rekomandimet e propozuara nga ana e grupit punues për vettingun të funksionalizohen dhe të bëhen pra ato ndryshimet e nevojshme qoftë kushtetuese qoftë ligjore. Po, zoti Gashi, me vetting, atëherë konsideroni që drejtësia do t'i ketë duart e lira për të vepruar dhe se nuk do të ndikohet asesi nga politika? Pra, qëllimi vettingut është ai që këto probleme që na kanë shfaqur nga shpallja pavarësisë së tutje, pra, kur ne mund vetë të vlerësojmë se Kosova, në këtë rast organet e drejtësisë në Kosovë, a e kryen punën e tyre në mënyrë më të mirë të duhur, ashtu siç kërkohet me kushtetutën e ligj. Dhe ne gjatë këtyre viteve kemi parë se kjo nuk është e mundur për shkak të atyre që i thash më herët, pra kur shumë raste të mëdha, pra kur janë akuzuar personat për fitit lart ose kur janë gjykuar të njëjtit, kemi parë qoftë dështime të akt akuzave të personave për fitit lart, qoftë edhe gjykime liruese. Pra ka pasur raste kur janë akuzuar persona, mirë po ato akuzat kanë qenë të mangëta dhe është ditur nga fillimi se përfundimi i atij rasti do të jetë me një gjykim lirues. Kemi pas raste kur akuza ndaj një profilit, një personi të lartë, pra politik, është hudhur akoma pa hyrë në trajtim të provave, pra pa hyrë në shqyrtim gjyqësor. Dhe normalisht që me këto synohen të eliminohen me një vetim, ku më pas si prokurorët edhe ashtu edhe gjyqtarët do të jenë profesional, edhe nuk do të shpresojmë që nuk do të ndikohen nga qoftë nga politika, qoftë nga grupe tjera të interesit. Dhe në këtë formë normalisht që do të synohet që asë të mos ngritën në këtë akuza pa fakte, e në rastet kur ngritën në këtë akuza, atëherë normalisht të shpresohet që është ngritur një akt akuzë me prova të forta dhe të rëndësishme dhe dënimet në këto raste kur ka gjykime dënuese të jenë dënime të ashpra e jo dënime me kosht apo dënime me gjobë. Për shkak se ne akoma nuk kemi ndonjë zyrtar që është i profilit nalt edhe që ka një dënim gjykim dënues me burgim efektiv. E qartë, zoti Gashi, shumë të faleminderit për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë këtu në Infomagazin. Faleminderit shumë, nuk e di a e keni raportuar apo jo formën se si do të planifikohet të vazhdoj këtë proces i vettingut, për shkak se janë rekomanduar 5 propozime, pra janë 5 propozime se si duhet të shkohet në fund, dhe propozimet që është përkrahur edhe që është propozuar nga IKD edhe i përkrahur nga i tërë grupi punues, është ai i ndryshimeve kushtetuese, pra që të ndërtohet një mekanizëm i jashtëm, ku ai mekanizëm do të krijojë panele hetimore shumë profesionale. Këto panele hetimore fillimisht do të kontrollohen dhe të caktohen nga një mekanizëm nga ekspertë jashtëm, dhe pasi që të formohen këto panele hetimore, do të bëhet verifikimi i gjithë prokurorëve dhe gjyqtarëve, duke filluar nga ata të nivelit më të lartë për të vazhduar te niveli më i ulët, dhe pas përfundimit të krejtë kësaj procedure më pas do t'i lihet si këshillit gjyqësor, si këshillit prokurial, që pas të filtrimit total të si këshillave, si sistemit prokurial, të bëhet më pas vettingut, pas këtij përfundimit procesit vettingut, ky lloj verifikimi të bëhet nga si nga ana e këshillit gjyqësor ashtu edhe nga ana e këshillit prokurial.